Ai shopi që është që shesin produktet Parisi, që janë të lojra olimpike, ishë me Majlindën, Dritonin, edhe fizioterapeut Fatlindi, të këshyrë duksa, maj fanellat ndryshme, edhe po vjen një femër me kapel, një dy tre veta për mas me dy fëmijë. Edhe po i drejtohet Driton Kukës dhe Majlindës, anin, tha: "Keni," tha, "një pin të Kosovës?" Direkt. Po në s'pja varën fort, atin, kur po të drejtoheni, atin, masi kjo me fëmijë Driton Kukës, masi kish pas, atin, po na lyp ne, tha, na kaj pin, tha, t'ja vdha dy fëmijëve të sajna. Majlinda, ma po mu si gazetar, tha: "E njofte ti gazetar?" Thash: "Jo, se një me kapel, me syza, se njofsha." Shi më tha: "S'pe njeh," tha, "kush është?" Thash: "Jo." Tha: "Serena Williams." Që ka po u mëre. Mule me njek tani, ore. Pa ta njek, pa ta bu foto me të. Ajo erë, e po më tregon Majlinda, tha, në Rio i na kanën, në Rio 2016, tha, o arë, tha, ma ka lyp pinin e Kosovës.